Në gjithë bëri interesi një grupi caktuar kriminal, Më lërë që flasin dhe për Buzheku, se ka për tani. Në gjithë të debat që u kryua për shkak të arrestimit të avokatit, ka patur dhe një pjesë, një pjesë e madhe e juaj ka reaguar kundra, pa diskutim, prokurorit, por ka patur dhe një pjesë që vendimin e dhomës avokatisë e quanin të nxituar, sepse duhet kishte pritur, të kishte marrë një vendim prokurori, dhe a do ndalet bojkoti tani që u lirua? Unë mendoj që dhoma avokatisë bëri një reagim shumë të drejtë. Pse? Sepse u cënua në mënyrë të drejtë për drejtë një antar që dhoma ka për detyrë të mbrojë, e kanë statut, e ka për detyrë të mbrojë. Dhe më gjitha, bojkoti është një sinjal i fortë për të thënë që ju avokatin, në këtë që gjithë debatin që u bën, nuk mund ta konsideroni si diçka që është aty. Sepse duam apo nuk duam ne, pavarësisht se nuk artikulohet, dhe unë sot për herë të parë kam parë një reagim nga prokuroria e Elbasanit, që për herë të parë deklaron dhe thot që dhe avokatia është pjesë e sistemit drejtësisë. Është era e parë, sepse sistemi jonë i drejtësisë me reformën, dhe jam dakord me Sulon, ka një problem në atë që është konceptimi funksionar dhe në këtë pushtetin kaq të madh që ju delegua prokurorëve dhe gjyqtarëve, po prokurorëve në mënyrë të veçantë, se gjyqtarët janë pak më të ekuilibruar. Sepse, po një sekond, pra se në momentin që ti nuk më quan, avokatin pjesë të sistemit të drejtësisë. Është problemi politikës, është problemi mentalitetit prokurorëve. Problemi sistemit. Jam dakord për apo. Sistemit pra nuk e konsideron avokatin pjesë të sistemit drejtësisë, ndodh që prokurori avokatin ta konsiderojë. Ligji e konsideron pjesë. Politika merr me ligjin. Me vettingun. Vettingun nuk e konsideron avokatin pjesë sistemit drejtësisë. Se nëse do ta kishte konsideruar të tillë, asnjë gjyqtar dhe prokuror i shkarkuar nga vettingu s'do të bënte sot as avokatin, as profesorin universitar dhe asgjë. Dhe ky është problem i ligjit. Nuk është e përcaktuar. Në gjithçka që është bërë, pyet ministrin e drejtësisë, çka ka qenë para, nuk quhet pjesë e sistemit drejtësisë. Dhe avokatët vetë po ti pyesësh të thonë që ne nuk jemi pjesë e sistemit drejtësisë. Se interpretimin e bën që sistemi i drejtësisë përbëhet prokuror dhe gjyqtar që janë organ dhe temi magjistral, po e quaj kështu në hipotezën e të folurit. Sepse nuk konsiderohet e tillë. Pse nuk konsiderohet? Jo, është e rëndësishme kjo. Është e rëndësishme mund ta bëj debat, po ndoshta s'është interes të. Jo tani, jo në këto momente. Sepse jam shumë dakord me ty që është pjesë e sistemit drejtësisë në mënyrën pra në gjykat, në gjyq, në